I cilësuar ndryshe si epidemia e heshtur, sëmundja e diabetit në vendin ton po merr për masa të frikshme. Në ditën botërore të luftës ndaj kësaj sëmundje, Ministria e Shëndetësisë ka organizuar aktivitete sensibilizuese për matjen e glicemisë falas të popullatës. Është shumë e mirë i lumt Ministrisë së Shëndetësisë. Ju kishit bërë më parë një... Po, kam bërë, se unë jam me diabet. Po, dhe si u duk si rezultoj sot? Në t'njëta? Jo. Duhet të regoj më shumë kujdes vetë. Nësë pesta. Ju e mundin nga diabeti, keni bërë herë të tjera? Jo, kam bërë prova kështu, po mirë 110 kam pasë, sot ndolin 114. Mjekët endokrinolog shpjegojnë se me një dietë të mirë ushqimore dhe aktivitet fizik të përditshëm, kjo sëmundje nuk përbën rrezik për jetën e pacientëve. Ai diabeti që ne sikur e quanim të pleqve, ka filluar të shfaqet ke fëmijët. Atëherë, si bëhet, si zgjidhet ky problem? Problemi zgjidhet që fëmijët, familjarët, prindit duhet edukohen jo me logjikën e dikurshme të antarëve të pjatave të shoqërisë, të pjatave të pastra, por të hanë aq sa duhet ngrën, të marrin aq sa shpenzojnë, dhe veçanërisht ajo që duhet bëjnë aktivitet fizik. Shqiptarët nuk ndryshojnë nga si vend tjetër i botës, janë njësoj si gjithë tjerë, por një gjë është që varet se si janë mjekët shqiptarë, janë mjekët shqiptarë që japin mesazhin që diabeti është një sëmundje mjekushme, janë mjekët shqiptarë që japin këshillat e duhura që njerëzit të njihen me këto. Zyrtarisht janë të identifikuar 62.000 persona të prekur nga sëmundja e sheqerit në vendin tonë, por specialistët thonë se numri reali të prekurve mund të jetë rreth 150.000. Çdo sëmundje me diabet kushton rreth $450, ndërsa një në 9 medikamente në listën e barnave të rimbursueshme janë për sëmundjen e sheqerit.